Shërbimi ndaj qytetarëve ngelet një nga prioritetet kryesore të Bashkisë Vaudeos dhe si i tillë 2016 ka nisur me investime, por edhe punë të përditshme të administratës së Bashkisë Vaudeos. Prej disa ditësh ka nisur puna për pajisjen me sinjalistik rrugore kryesore të kësaj bashkie. Drejtues të Bashkisë Vaudeos shprehen se këto investime kryen për t'i ardhur në ndihmë drejtuesve të automjeteve, por edhe për t'ulur rrezikun e aksidenteve rrugore. Bashkia Vaudeos në kuadrin e investimeve të tjera që po kryen në territorin e bashkisë, sot po merr mosat për kryen investime për ndërtimin e sinjalistikës, rehabilitimin e saj, ndërtimin e disa kufizuesve të shpejtësisë për eliminimin sa më shumë tjetër mundë të aksidenteve rrugore. Gjithashtu, Bashkia Vaudeos po merr një aksion për pastrimin e qytetit Vaudeos, e cila do të jetë shërbim që do ta kryejnë vetë njësia e qeverisë vendore. Por përveç sinjalistikës rrugore, 2016 ka trokitur edhe njësër shërbimesh ndaj qytetarëve, e kryesisht shërbimit të pastrimit në territorin e bashkisë. Fal teknologjive që kjo bashki i disponon, pastrimi i qytetit do të jetë prioriteti i drejtorisë së shërbimeve në Bashkinë Vaudeos, ku fillimisht janë evidentuar të gjitha pikat problematike të mbetjeve urbane në këtë zonë, duke u pajisur me kontenier, ndërkohë që Bashkia Vaudeos fton të gjithë qytetarët që të jenë bashkëpunues dhe të mbrojnë mjedisin që i rrethon, duke mos ndotur ambientin.